Përshëndetje të gjithë ju të shenjës së shigjetarit. Atëherë mirë se vini në kanalin Astro Tarot. Sot do bëjmë parashikimin e muajit qershor edhe për shenjën tuaj. Ju uroj një muaj të mbarë të gjithëve. Mos harroni, shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali. Këtë video mund të ndjekin dhe gjithë ata që kanë ascendenten ose hënën në shenjën e shigjetarit. Dhe shohim energjinë që na vjen. Ju shoh në javën e parë, ju sikur dëshironi që të ju shoh në javën e parë për pjesën e beqarëve, dëshironi të bëni një fillim të ri. Është një fillim i ri ku janë dy persona që po e përqafojnë këtë fillim të ri. Ju shoh shumë emocional gjatë javës së parë dhe ju do keni një komunikim me këtë person. Mund të jetë një komunikim që ta bëni nëpërmjet rrjeteve sociale për një pjesë prej jush, mund të jetë edhe një person që e njihni aty, ose të gjithë ata që janë në një njohje do komunikoni gjatë kësaj periudhe shumë në rrjete sociale. Një pjesë tjetër mund të keni edhe një lidhje gjatë kësaj periudhe shumë të fortë me internetin, ku do t'ju bëj shumë emocional ose ju ndoshta është një javë që do t'ju kënaqi në lidhje me komunikimet që do keni. Mund të keni komunikime me shoqërinë tuaj, me njerëzit tuaj të afërt. Ndërsa për një pjesë tjetër shohim një fillim të ri në lidhje me punën ose nga ana ekonomike. Dhe ju do ndjeni shumë mirë javën e parë. Ndërkohë shoh lajme të mira, ju do veproni shumë shpejt në lidhje me lajmet që do keni gjatë javës së parë, por ndërkohë ju do keni dhe udhëtime. Mund të jenë udhëtime të shkurtra, udhëtime të gjata, ndërsa në lidhje me marrëdhëniet familjare, ju shoh që është një javë ku ju do mbështesni njëri tjetrin në lidhje me një fillim të ri që dëshironi të bëni, ose ju mund të shkoni diku, mund të jeni dhe në një udhëtim për fundjavën, dhe shoh që do keni një komunikim shumë të mirë. Dhe vazhdojmë në lidhje me javën e dytë. Dhe nuk tham, këtu kemi të bëjmë energjitë shenjave të zjarit që jeni ju vetë, energjitë shenjave të ujit dhe të zjarit. Dhe këtu kemi kartën e botës që ka 4 energji, është energjia shenjës së demit, shenja e akrepit, shenja e virgjëreshës dhe shenja e luanit. Energji zjari që jeni ju vetë dhe përsëri energji zjari. Ju mund të keni dhe ascendenten ose hënën tek këto shenja. Gjithsesi, ju shoh që mbyllni një cikël të vështirë për të filluar një cikël të ri të lumtur. Jeni në pritje, ju mund të mbyllni vështirësi nga e kaluara, që mund të keni kaluar në lidhje me njohjet, me dashurinë, në lidhje me lidhjet ose marrëdhëniet tuaja, dhe me punën ose edhe nga ana ekonomike. Gjithsesi, jeni në pritje të diçkaje, të një lajmi, të një, nuk e di, prisni një person të dashur që mund të jetë në distancë dhe përsëri në pritje ju shoh. Por, ndërkohë sigur keni ndryshuar kënd vështrim, ju do të shikoni gjërat më në perspektivë. Në lidhje me dashurinë, me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet. Ndërsa në rastin tjetër, ju dëshironi të bëni një fillim të ri në punën tuaj, nga ana ekonomike, dhe ndoshta një pjesë prej jush mund të jeni duke pritur një përgjigje. Dhe prisni një përgjigje ku ju në lidhje me këto fillime që do bëni, do filloni të ndryshoni vizion, por të bëni dhe plane afatgjata në lidhje me punën tuaj. Ndërsa për pjesën tjetër, mund të jeni duke bërë plane për të larguar jashtë shtetit. Një pjesë prej jush nga një vend në vendin tjetër, nga një qytet në qytetin tjetër. Dhe ju shoh që sikur dëshironi të ngjiteni këtij mali me këmbë.
ju dëshironi të harini vërtet aty ku dëshironi, duke bërë plane, por edhe duke ndryshuar këndvështrim në lidhje me situata të ndryshme. Dhe këtë mund ta merrni në të gjitha llojet e situatave. Dhe vazhdojmë në lidhje me javën e tretë, dhe kartat dalin vetë. Ju shoh që ju dëshironi, keni të bëni komplet me energji toke këtu, ju dëshironi të bëni një fillim të ri, mund të jetë një fillim i ri në dashuri, dhe ju dëshironi që ta bëni këtë fillim, ose në rastin tjetër mund të jetë një fillim i ri në punën tuaj, me projektet, me bashkëpunimet, ose me partneritetet të ndryshme, dhe ju shoh që ky fillim i ri do marrë zhvillime shumë të mira. Këtë mund ta merrni në gjitha llojet e situatave, mund të jetë një fillim i ri në disa prej jush mund të largoheni jashtë shtetit për të bërë këtë fillim të ri, do ndjeni shumë entuziast, do t'i mendoni gjërat shumë mirë, por shoh që në mesin e javës ju do t'ju mungoj diçka. Në një rast mund t'ju mungoj një person, një dashuri, një person që mund të keni qenë në lidhje, në njohje, një dashuri. Për një pjesë tjetër mund t'ju mungoj ana ekonomike. Ju vërtet do shkoni diku, mund të largoheni, ndiheni entuziast sepse i shikoni gjërat në perspektivë me një këndvështrim tjetër për të pasur një fillim të ri ku të keni të ardhurat mira, por këtu ju shoh që do jetë një moment në mesin e javës që ju do jeni me pak të ardhura në duar. Dhe kjo gjë do t'ju fusi pak në dilema. Ndoshta ju do pendoheni, do thoni ndoshta bërëm gabim që erdhëm ose diçka tjetër, por është thjesht një fazë e shkurtër kjo, sepse unë shoh që ky fillim i ri do t'ju sjellë zhvillime shumë të mira. Në rastin tjetër, duhet keni kujdes me shëndetin tuaj. Ju shoh shumë të lodhur fizikisht. Ju mund të bëni një check-up, një kontroll mjekësor, dhe të vendosni një lloj ekuilibri në lidhje me këto situata që ju kanë lodhur. Dhe këtë mund ta merrni në gjitha llojet e situatave, mund të jetë një çështje familjare, mund të jetë një çështje me fëmijët, mund të jetë një çështje pune, ose edhe nga ana ekonomike, sepse ju dëshironi që të bëni këtë fillim të ri, por ndoshta të ardhurat tuaja ose ju jeni me pak para ndoshta për të investuar diku, për të hapur diçka, një aktivitet ose diçka tjetër, dhe kjo gjë do t'ju lodhi duke menduar në lidhje me këtë situatë. Por do ndiheni dhe në dilema, por ju do mundoheni të vendosni një lloj ekuilibri në këto situata që do keni. Dhe vazhdojmë në lidhje me javën e katërt. Në javën e katërt, ju shoh të vendosur në qëllimet tuaja. Dhe mund të jenë qëllime në lidhje me dashurinë. Ju shoh do ndjeni me entuziazm, më të vendosur në veten tuaj, por këto qëllime do t'ja vendosni vetes për të ndryshuar diçka, sepse kemi kullën këtu. Dhe këtu kemi energjitë shenjave të zjarit, të demit, të ajrit dhe të tokës. Ju shoh që ju do ndryshoni diçka, do t'i vini qëllime vetes për të ndryshuar situata të vështira që mund të keni kaluar në javën e tretë, dhe për të ndërtuar gjëra të sigurta. Nëse ju vërtet ju mungon një dashuri, atëherë ju do t'i vendosni qëllime vetes dhe do thoni, unë do ta ndryshoj këtë situatë, unë dëshiroj të ndryshoj status, për të futur në një njohje të re, por në një njohje të re që t'ju japi siguri, që të jetë një njohje afatgjatë, sepse ju shoh me plane afatgjata. Në rastin tjetër, nëse ju keni diçka në lidhje me punën ose dëshironi të shkoni jashtë për të punuar, sepse shoh që ju i merrni iniciativat për ta bërë këtë gjë, por do ndjeni me pak lekë dhe kjo do t'ju fusi në dilema. Atëherë ju do t'i vendosni qëllime vetes, të ndryshoni situatat edhe në lidhje me këtë për të ndërtuar vërtet gjëra të sigurta aty ku keni shkuar ose ku do shkoni. Për një pjesë tjetër mund të jenë ndryshime në familjen tuaj, ju dëshironi të bëni ndryshime për të vendosur një rregull dhe që gjërat të funksionojnë normalisht. Për disa të tjerë mund të jetë në lidhje me punën, me situata të ndryshme që ju mund të keni gjatë kësaj jave, në lidhje me udhëtime të ndryshme që ju dëshironi të bëni, por ju shoh edhe me synime, ju dëshironi të arrini majat,
por që të harini në këtë maj që ju dëshironi, ju vërtet i vendosni qëllime vetes, por shofqa aty do fillojnë nga mesi i javës, do fillojnë të katër, do fillojnë ndryshime të mëdha për ju. Mund të jenë ndryshime të papritura, që të ndryshojnë situatat tuaja, por mund të jenë edhe ndryshime që ju i keni vënë qëllime vetes për t'i bërë. Dhe energjia e demit ju bën që në fund të muajit ju të mbylleni në veten tuaj, keni nevojë të qetësoheni, të rini me veten tuaj për t'i menduar gjitha këto situata dhe për t'i dhënë një drejtim më të mirë situatave. Dhe këtu flasim në lidhje me dashurinë, me njohjet, lidhjet, marrëdhëniet, sepse shohim që do keni njohje, do mbyllni cikle të vështira. Gjatë këtij muaji, e rëndësishme është që ndryshoni këndvështrim dhe bëni plane afatgjata dhe që keni ndryshime të mëdha gjatë këtij muaji. E vetmja gjë që kështu është kjo kartë ku tregon pak që ju do mendoni rreth dështimeve dhe rreth humbjeve, dhe edhe në pjesën edhe në pjesën e shëndetit. Por do arrini të vendosni shumë shpejt ekuilibër edhe në lidhje me këtë gjë. Është një muaj fantastik dhe marrim një mesazh nga ëngjëjt dhe shohim se çfarë mesazhi ju japin në lidhje me muajin qershor. Dhe shohim nëndën e kupave, ju do ndjeni shumë mirë, shumë të emocionuar ju shoh, do keni çlirim shpirtëror nga situata të ndryshme që ju mund të keni. Dhe thot që mërzitja paguhet, thot. Në qoftë se ju keni kaluar një mërzitje ose situata të vështira, atëherë kjo do paguhet në mënyrën më të mirë, sepse kemi nëndën e kupave që tregon një lloj çlirimi, tregon një lloj qetësie që do vinë tek ju. Dhe thot shqetësimet do zhduken, dashuria do vinë në jetën tuaj. Është një mesazh fantastik në lidhje me shenjën tuaj. E rëndësishme është që ju do bëni ndryshime të mëdha, vendosni qëllime vetes, bëni fillime të reja, mbyllni cikle të vështira dhe ndryshime që do vinë për mirë në jetën tuaj. Atëherë, kjo ishte për ju. Ju uroj përsëri një muaj të mbar, dëgjim të këndshëm të kësaj videoje. Dhe gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Atëherë dëgjojmë te videot e radhës.